Absolutisht. Me 25 sa vjeç është Hajdi? Por për ta konkretizuar edhe më shumë. 26. NG, por një 26 vjeçare që shikon ekranin, një vajzë që ka hyrë, ka jetuar në Itali, ka një mentalitet më të hapur. Donë kanë parë gocat që kanë ardhur nga Italia në Big Brother, kanë qenë të lezetshme kanë sjell. Që ne t'i krijojmë publikut shqiptar pritshmërinë që Hajdi, ato që ndodhin në Itali, do duhet ta replikoj këtu sepse Hajdi është tipike e vajzës së bukur që patjetër do të lidhet me dikë. Patjetër do të jetë varur nga një djalë aty brenda. Jo, patjetër duhet të krijojmë, ndoshta do të jetë kujdesshme. Jo, për ta konkretizuar edhe pak më shumë. Gjithsesi, do dashje të pyesja pak edhe Efin, meqense është aty pjesë. Po, bëj vetëm një ndryhje, mos na iki ky moment. Një sjellje përsëritur në dy Big Brother quhet pattern. E para, e dyta, ne jemi duke diskutuar për marrëdhënien në çift. Pra, është e dedikuar kësaj gjëje. Askush nuk po flet për Hajdin, jo Hajdin, duke e portretizuar thjesht si një vajzë që ka një marrëdhënie. Që do të thotë në momentin që ne, jo, në momentin që ne marrim një debat, kjo nuk do të thotë që ne dy personazhe i portretizojmë vetëm nga ky debat. Çfarë pyetje që dëgjova Isha, me kë është më të lidhur, kush mund të jetë dhëndri? Unë jam këtu për të opinionuar mbi opinionin tuaj. Jo, sepse klipi, sepse klipi ishte minutat ashtu si duhet. Jo, vetëm për ta shkruar. Në klipi ishte në diskutim me marrëdhënie. Një shkobje bioteknologjisë. Ne jemi në këtë diskutim edhe unë doja që edhe Efit më thotë se si e ka parë të tërë. Së bashku dhe me Fationin, ndoshta ti Fationin e një edhe jashtë, si e ke parë të gjithë? Po, atëherë dua të theksoj faktin që normalisht gjëja e keqe që kemi ne si publik, le të themi, është fakti që gjithmonë kur shohim dy gjini të kundërta, gjëja e parë që ne bëjmë është kjo që ti shohim si çift ose si një marrëdhënie të ardhshme, po të mundshme. Atëherë për sa i përket Fationit, unë nuk kam parë as edhe një lloj gjëje, me të thënë të drejtën, në momentin që shifet sido që të jetë dhe sikur të shohësh një ideal që është bukurosh, një gocë bukuroshe, mund t'i japësh dhe mundësinë që ta afrosh. Dhe t'i japësh mundësinë patjetër ta dëgjosh se çfarë ai ka për të thënë, sepse gjëja e parë është pamja, gjëja e dytë është komunikimi. Po ndërkohë Fationi Efi nga ana tjetër ka thënë që Hajdi më ka dhënë sinjale. Pra, unë personalisht mendoj që ashtu i është dukur Fationit, sepse unë e pash edhe në një moment që ai i kërkoi që ta afrohet për të përqafuar apo ku diun, dhe ajo nuk e bëri këtë gjë, që do të thotë nuk i ka dhënë as edhe një lloj sinjali. Tani ti je e sjellshme, ti je e dashur, ti je e edukuar, është as asnjë lloj sinjali për mua. Ta fam ndërkohë si e ke parë si Daja Hajdit atë, le të themi nëse mund ta quajmë kërkesën e llogarisë që Fationi ka patur ndaj Hajdit. Është ajo që edhe Hajdi ka shpjeguar ti mend. Duke thënë që më ke marr atë shikimin, buzëqeshjen, edukatën, ma ke marr për diçka tjetër, po. Si flirt. Kjo e ka ndodhur edhe në Itali, i ndodhi i njëti gabim. Hajdi do të jetë thjesht e lirë dhe shkoj aty ku do. E lirë është, mendoj dhe është. Është e lirë, është e lirë, po atë mirësinë që ka kur vetë ndrysni. Sa rada kishte zanmen, se edhe kështu ka thënë, kam zanmen. Do të thotë se fillimi është diçka që ti automatikisht duhet të përshtatesh me ambientin që je dhe normalisht do kohën e vetë do kohën e vetë dhe aty në është vërtet po, për të pozicionuar dhe përveç kësaj ne kemi të bëjmë me një gjë shumë të fortë aty brenda. Nuk është se ti jep mundësinë që të tregosh ti atë edukatën, dashurinë apo çdo gjë të mirën tënde. Ti detyrohesh të përshtatesh me ambientin që ti rrethohesh dhe mua ajo gjëja që më pëlqen te Hajdi është sigurisht kjo edhe mbrëmë edhe pas primit. Po, po, mua kjo më pëlqen që është e hapur edhe atë çfarë mendon e thotë dhe është Sonila vetëm diçka nga ti. Mendon që ndonjëherë banorët hyn edhe me këtë strategjinë le të krijojmë një romans, një lidhje dashurie se ndoshta u shërben për lojën dhe konkretisht e sheh të gjithën si strategji më së shumti nga ndonjëri prej banorëve apo realisht mund të ketë edhe ndjesi dhe ndjenjë shumë njerëzore. Në Big Brother pa strategji më duket naiviteti më i madh, sepse në Big Brother për këtë hyet. Ti e dije në një lojë, absolutisht, pavarësisht se është reality, po thelb në thelb të tij është loja. Është ne të gjithë jemi janë ulur ca njerëz për të luajtur shah apo poker, ne jemi sipër dhe sigurisht jemi gjak nxehtë, lëvizë kështu, bëje kështu. Po secili prej tyre ka hyrë me strategjinë dhe për të fituar. Pra ti mendon që edhe në këto tre këndshin e krijuar strategjinë e bëjnë në bazë të karakterit që ata kanë. Ja pritet mbaroj, ja vetëm një moment Efi. Që do të thotë, nuk më shqetëson fare nëse ka hyrë me strategjinë për të bërë një romans brenda, janë të gjithë të rritur, të vaksinuar, secili mund të niset, ka shumë çifte edhe në realitet që janë nisur për interes dhe kanë përfunduar të dashuruar apo dhe kundërta, janë nisur të dashuruar e kanë përfunduar, edhe jeta vetë ka strategjinë. Gjëja që unë do doja është kjo, në dy kurthet mos bien. E pare sepse janë dy Big Brother më herët dhe mua më ngjan, të paktën çfarë kam parë dje sidomos me shumë kujdes, janë në kurthin e
edicioneve të mëparshme dhe ata sikur e parathon me mendjen e tyre çfarë do publiku, çfarë funksionon apo çfarë do produksioni apo çfarë do. Dhe kjo ky është kurthi i parë. Kurthi i dytë është kurthi i historisë së Luizit me Kiarën, i cili është jashtëzakonisht i frikshëm për një arsye. Luizi është personazh shumë interesant dhe ne e dim, të paktën i lojës, nuk po gjykoj fare si Luizin si karakter në realitet e tjerë etj, po brenda lojës një personazh, ndoshta ndër më interesant të gjithë Big Brotherve në të gjithë botën, mendoj unë. Problemi është që Luizi e ndërtoi të gjithë të kurb duke patur Kiarën e tij. Mund të ishte kudo, kushdo, mund të ishte Efi etj, pasi të histori romantike e cila ka dhe kulmimin e saj, ata sot janë të martuar, Kiara është atë zënë, prej të ketë një fëmijë, edhe ato kundërshti që ishin ndaj Kiarës me këtë romancë u zbutën, dhe ata janë të gjithë në këtë lloj kurthi, të gjithë, jo të gjithë kuptohet, po ata që mund të kenë pasur si strategji romancën janë brenda atij kurthi. Gjë nga e cila duhet të dalin sepse e para publiku nuk i ka qejf kopjet. Kjo është pra, e sigurt. Edhe bumerang, po thotë nëse ti shkon me një përsëritje dhe e dyta që është akoma më e rëndësishme. Jemi në ditët e para ku ende ti mund të përshtatesh strategjisë. E imagjinon me kalimin e javëve dhe muajve se ndod, po. Që ti do jo strategji nuk do mbash mend, po do kthehesh më tek vetja jote më mirë, atëherë do duhet bësh punë dyfish. Të zhbësh atë që e bëre për strategji dhe të kthesh harrojnë kamerat edhe shtëpia, bëhet Ronaldo. Për ty tani, konkretisht, Heidi Fation Romeo, mendon që dikush nga ata e ka strategji, pra është krijuar, le të themi, me mundësi të ftohtë dhe të plotë këtë rekonçi? Vetëm një replikë të shkurtër sonile se nuk doja të bëja kakofoni pa më parë. Tani Heidi aty është të futur ndër të tjera dhe për romancë. Nuk është futur për të treguar doktor master. Po ju po të çuar dhëndër në shtëpi more Ronaldo, ose ti e bure dhëndër kebabit. Doktor master është në fort. Ronaldo, kjo është një prej armëve të forta të saj dhe ky kjo lloj audience i do romancat. Po s'do të ndryshoj, s'do të ndryshoj rekonçit edhe pjesës së strategjisë. S'do të mos dëshmosh dhëndër, nëse apo fotografi. Po pra, po ajo çfarë ne Heidi na ka dhënë në këto dy javë, kjo është nuk na ka shfaqur Heidi fakultetin e saj të shkollës dhe ne të mirëmi se sa nota të mirë ka marr Heidi. Po kemi kohë pra Sonila, po, sepse prandaj është 4 muaj. A, te Ronaldo. Ajo ishte një batutë dhe një ngacmim. Edhe unë batutën e mora. Nga ajo që Daja Heidi dha. Edhe unë batutën e mora. Më jepni ju lutem. Sa i përket trekëndjit Romeo Fation Heidi, unë nuk e shoh trekëndin. Pjesë strategjike flas gjithmonë, po, nëse e shoh. Më duket ai Fationi komplet jashtë loje dhe kurioziteti im është që sepse unë besoj që marrëdhënia Heidi Romeo do të konkretizohet. Po e nxori Heidi mbrëm jashtë loje Fationi? Ja, do të konkretizohet një moment dhe mendoj që kur vetëti im është si do ndihet Fationi kur këto të dy të krijojnë një puthje apo diçka tjetër. Pra, unë e shoh Fationin pak si të përdorur nga ana Heidit, i cili ka rënë në kurth për të bërë pak sa xheloz. Ta fakin një gjë për të thënë, çfarë bëri? Për komentin, çfarë bëri Heidi për ta bërë këtë gjë? Afrimiteti me Romeo, me Fationin, pa tjetër që nëzit dëshirën e tepërt ose të Romeo, bukë edhe jafon. Po falë, unë jam një gocë që unë kam dalë aty brënda me një mardënje shëqërore, me një mashku, dhe ashtë ndaluar kjo lëgjeja, apo fakti që janë të dy të pashëm automatikisht dalë në konkluzionin? Me kë, kush ishte mardënja të shëqërore me një mashku? Me Luizin. Shumë bukur pra, po nuk e bërë ato gjëra që këto banorë, po bërë, intimiteti... Qfar ka bërë?